Moti i lagësht u ka shkaktuar një dëm të konsiderueshëm fermerve të kuksit. Teksa ka nisur që të korin grurin, fermerët shprehen se këtë vit ata do të dalin me humbje, pasi çmimet e larta kur kanë mbjell grurin, si dhe moti me shi, ka dëmtuar prodhimin, i cili këtë vit do t'jetë më i pakët, por edhe cilësia nuk do t'jetë mirë si pas tyre. Si vet ka qenë një kohë e përshtatshme për grurin, për arsye të lagështinës tepër që ka pas rreshje të shumta, dhe kjo ka ndikuar prodhimin e grurit sot. Tash cilësia e grurit si vetëm është më dobë se koka nuk është e plotë. Jo fitim, po na nuk llogaritim me marr barazimin. Se fitimi nuk bëhet llogari më marr si vet. Jena me humbje se kur ambjell kjo parcel ku jena këtu momentalisht, kjo ambjell me 1 litër nov 2000 e 400 lek ka qenë. Prodhimi është disi, nuk është i kënaqshëm për shkak të lagështirës. Po tokat e rana, për shembull, kanë ka barishte shumë, kurse tokat që janë në pjersi, është më me cilësi ka dalë gru. Sipërfaqja çdo vit është në randje. Në nivelin e pritshmërive, po shumë keq. Shumë dobët. Një problem tjetër që ndeshen fermerët e grurit këtë vit është edhe çmimi ulët në treg. Dhe madje ky fundit nuk ekziston në Kukës. Për këtë arsye, fermerët janë detyruar që grurin ta tregtojnë në Kosovë. Çmimi i grurit sot që po shohim po në televizor 260, 270, bon vaki edhe 300. Kosto si vet ka qenë veçantë. Për arsye se fara ka qenë tepër shtret. Gjithsej për 15 dilip ka shku diku rreth 2.200.000 lek. Kur e kemi miell, kemi pas pritshmëri për çmim. Tash e çmimi i karavave që shpo shoh në televizor, po në gjoja është diku te 270 dollar toni. Ky është çmim hala e dyfishon humbjen. Ta çojmë në Kosovë, sa ban transporti për Kosovë, ose në has. Gjë si s'ja vlen për më marrë me këtë punë. Fusha e shtishnit në Kukës ka si përfaqen më të madhe të tokës bujësore. Aktualisht është kultivuar vetëm 1/10 e si përfaqes me grur. Pjesa tjetër është braktisur ose është mbjell me jonjë.